Partnerja e Robert Berishës ka një ankesë për të. Pako më parë, Robert Berisha ka zyrtarizuar marrëdhënien e tij me Lauretën. Sigurisht që zyrtarizimi ndodh në Instagram, ku tani më çiftin nuk fshihen dhe më postojnë her pas here foto me njëri tjetrin. Por me sa duket bashk, ato kanë filluar edhe ankesat e tyre të para. Laureta ka publikuar një video në Instastory, teksa Roberti shfaqet nga pas duke bërë mimika. Si nuk të lë të bësh një video, ka shkruar ajo duke nënkuptuar se këngëtari I ka prishur videon. Don se romanca sapo ka filluar, duket se ka prishur marrëdhënien mes Roberti dhe ish partnerës së tij Nore, I strefit, me të cilën u hoq edhe nga Instagrami.